juftojmë të ndiqni programin Moment Vendimtar me Dr. David Jeremiah. Ky program shpall fjalën e pandryshueshme të Perëndisë tek individët dhe familjet që jetojnë në një botë që ndryshon çdo ditë. Dr. David Jeremiah është themeluesi i shërbesës ndërkombëtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në 4 dekada të mësimit të fjalës Perëndisë, Dr. Jeremiah ka shkruar shumë libra, ndër më të njohurit janë Çfarë po ndodh në botë? Armagedoni ekonomik që po vjen. Perëndia nuk të ka harruar. Të kuptojmë 66 librat e Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës të Dr. David Jeremiah. Ndaj mos u misni asnjë nga programet e tij. Biblia është mbushur me histori. O, e di që është vetëm një histori, por është një histori e përbërë nga shumë histori. Dhe një pjesë e madhe e fjalës së Perëndisë na është komunikuar ne, e mbështjellë nga mishi njerëzor i personazheve të Biblës. Gati-gati arrin deri në pikën sa nëse nisni te Zanafilla dhe shkoni deri te Zbulesa, mund ta tregoni të gjithë historinë e Biblës vetëm duke kaluar nga një njeri te tjetri. Njerëzit mbizotrojnë në panoramën e fjalës së Perëndisë. A nuk ju duket interesante që kur Perëndia donte të na komunikonte dashurinë e tij për ne, ai e bëri këtë përmes një njeriu? Ai zgjodhi një njeri, birin e tij të vetëm lindur, që të vinte në këtë botë për të na thënë, në një mënyrë që ne të mund ta kuptonim, të dua. Ne mësuam për dashurinë e Perëndisë përmes një njeriu. Pra përgjatë viteve kam predikuar shumë seri mbi njerëzit e Biblës. Por një nga njerëzit, jeta e cilit duket pak e lënë pas dore mbase nga unë, por edhe nga të tjerë, është vërtet një nga njerëzit më të rëndësishëm në të gjithë shkrimin dhe emri i tij është Elia. Historia e Elias është shkruar te një mbretërve kapitulli 17 dhe shkon deri tek dy mbretërve kapitulli 2. Për ta kuptuar Elian si njeri, duhet të kuptojmë edhe kohën në të cilën ai jetoi. Prandaj dua të përshkruaj pak panoramën dhe të vendos fondin për jetën e tij sot. Dhe t'ju them se si ka qenë kur Elia ishte profet mbi këtë tokë. Gjatë gjysmës së shekullit që pasoi vdekjen e Solomonit, në fronin e mbretërisë veriore të Izraelit shërbyen 7 mbretër. Të themi se të gjithë ishin të këqinj, kjo është shumë pak. Ata e drejtuan Izraelin drejt një spiraleje për poshtë rebelimi kundër Perëndisë. Dhe si komb, ra aq poshtë sa as mund të kuptonit që do të kishte qenë ndonjëherë pjesë e planit të Perëndisë. Mbreti që ishte në pushtet kur Elia hyri në skenë, ishte mbreti më i keq nga gjithë të tjerët. Mëkati i tij më i madh ishte martesa me Jezebelin. Me këtë martesë ai shkeli çdo parim që Perëndia i kishte dhënë atij. Sepse duhet të kuptoni që Jezebeli ishte një grua pagane dhe ajo solli me vete gjithë fenë e saj të lig kur erdhi në Izrael për të bërë gruaje e Ashabit. Ajo personalisht mbështeti 850 profet për kultin e saj imoral dhe vazhdimisht ajo dilte në për Izrael për të gjetur dhe për të vrarë të gjithë profetët e Jehovës që mund të gjente. Ashabi nuk e kishte guximin ose burërin morale për të bërë diçka për gruan e tij apo shkeljet e saj. Prandaj ai thjesht ju bashkua dhe ndoqja të dhe së bashku, ata bën shumë të këqija. Kështu ishin gjërat aty, kur në sken u shfaq Elia. Dhe në vargun që fillon në kapitullin 17 të një mbretërve lexojmë këto fjalë. Elia Tishbiti, një nga banorët e Galadit, i tha Ashabit, ashtu si që është e vërtet që ronë Zoti Perëndia e Izraelit, në pranit të cilit unë ndodhem nuk do të ketë as ves as shi gjatë këtyre viteve, vetëse me fjalën time. Kuptojeni këtë tablo. Kemi njeriu në më të pamëshirshëm dhe më të keq që kishte qenë në drejtimin e Izraelit. Dhe një njeri me emrin Elia shkon në pranit të ti dhe i shpall gjykimin e një thatësire mbi tokën e ti për 3 vjetë. Një pjesë prej nesh, në mendje po pyesin kush është Elia, nga erdhi ai. Nuk kemi të dhëna për prindrit e tij edhe pse e dim që kishte prindër. Nuk kemi të dhëna për adoleshencën e tij, edhe pse është e qartë që ai u rrit si gjithë të tjerët. Nga skundi, nga errësira, nga faqja që nuk e kemi lexuar ende, shfaqet Elia. Dhe spari dua që t'ju tregoj pak për trashëgiminë e tij. T'ju jap një lloj ideje se kush ishte ai dhe se si ishte ai. Do të filloj që t'ju tregoj për të me shfaqjen e tij të veçantë.
Elia ishte i njohur për stilin dhe shfaqjen e tij të veçantë. Ai ishte një njeri ekscentrik. Ishte një njeri me pamje të çuditshme. Në një rast atë e takoi një grup njerëzish që shkuan t'i raportonin mbretit të tyre. Dhe ata e përshkruan në këtë mënyrë të dy mbretërve një tet. Ishte një njeri veshur me rroba leshi dhe me një brez prej lëkure rreth ijve. Dhe mbreti sapo e dëgjoi menjëherë tha: "Është Elia, ti zhbiti." Me fjalë të tjera, nuk mund të ishte askush tjetër, duhet të ishte Elia. Ekscentrik i çuditshëm, si asnjë njeri tjetër që keni parë. Gjithashtu, duaj që t'ju tregoj pak edhe për vendin që zë Elia në mes të profetëve. Në Bibël ka më shumë informacione për këtë profet gojtar, për jetën e tij, sesa për çdo tjetër, përveç se Mojsiut dhe sigurisht Zotit Jezus. Ai ishte një njeri i madh në mes të profetëve. Biblia gjithashtu na tregon se ai bëri shumë mrekulli. Mezi po pres për këtë seri mesazhesh për t'ju treguar historitë e atyre që bëri Elia. Për gjërat që na tregohen për këtë njeri dhe për fuqinë që kishte ai mbi natyrën dhe se si Perëndia e përdori atë për të dhënë mesazhin që duhet i jepte. Mojsiu ishte ai që na dha ligjin, por Elia ishte reformatori i ligjit. Dhe Elia dhe Eliseu kishin nevojë për mrekullitë e Perëndisë për të vërtetuar qëndrimin e tyre përpara Perëndisë, sepse siç e dëgjuat sot, ato ishin kohë me një ligësi të stërmadhe. Mëkati ishte i shfrenuar dhe rebelimi ishte ngulitur aq thellë në zemrat e atyre njerëzve, sa nëse Perëndia nuk do të vinte në lojë, fuqinë e tij për mrekulli nuk do të kishte pasur asnjë ndryshim. Nën Elian u bën mrekulli të mëdha. Ai bëri disa gjëra të mahnitshme. Ai shumoi një tas me miell. A i shumoi një qyp me vaj, a i friu frymjetën në djalin e vdekur të vejushës, a i thiri nga qieli zjarë dhe shi, dhe kur Eliseu erdi pas Elias, a i u lutë që Perëndia t'i jepte dy fishin e asaj që kishte Elia, dhe dini çfarë Perëndia bëri për mes Eliseut, dy fishin e mrekullive që a i bëri për mes Elias. Ata të dy kanë qënë pjesë një periudhe kur ndodhen mrekullit të mdha në botë. Pas Elias dhe Eliseut vjen një periudhë tjetër e gjatë qetësie, ashtu si në qiell ka hapësirë të madhe mes yjsive të mëdha. Nuk kishte më profet, nuk kishte më shkrime, nuk kishte më asgjë. Vitet përpara dhjatës së re ne i quajmë 400 vitet e heshtjes, sepse në atë kohë nuk u shkrua asnjë libër i Biblës kanonike. Nuk kemi prova për asnjë fjalë nga Perëndia. Gati-gati sikur qielli heshti plotësisht. Disa kanë thënë se Perëndia lejoi që kjo të ndodhte për të mbrojtur veçantinë absolute të kapitullit të ardhshëm që do të ndodhte me shpengimin. Pastaj një natë, yjet shkëlqyen mbi një stall në fshatin e Betlehemit, dhe plotësia e kohës kishte ardhur. Kushtojini vëmendje të veçantë këtij fakti të mahnitshëm. Për 30 vitet e para që Jezusi eci mbi këtë tokë, ai nuk bëri asnjë mrekulli. Mrekullia e tij e parë e regjistruar te Gjoni kapitulli 2 ishte shndrimi i ujit në verë, një mrekulli që ai e bëri si i rritur. Ai ishte biri i pamëkati Perëndis dhe jeta e tij nuk ishte me mrekulli në ditët e para të ecës së tij mbi këtë tokë. Por gjatë 3 vjetëve të shërbesës së tij, ai realizoi shumë mrekulli, duke treguar kështu që ai ishte vërtet Jezusi Krishti. Dhe pastaj kur ai u kthye sërish në qiell gjatë ngjitjes së tij, apostujt vazhduan edhe për një periudhë të shkurtër kohe të përsërisnin disa nga mrekullitë e Jezusit në muzgun e pranisë së Jezusit në këtë tokë. Dhe pastaj edhe një herë këto mrekulli u zhduken. E di që keni dëgjuar për njerëz që kanë marrë një mrekulli, edhe unë dëgjoj gjatë gjithë kohës për mrekulli, por shumica e mrekullive për cilat dëgjoj sot nuk do të kualifikoheshin si të tilla sipas përkufizimit të dhjatës së re apo dhjatës së vjetër. Perëndia po bën disa gjëra të mrekullueshme për cilat ne jemi mirënjohës, dhe nuk është qëllimi im që t'ju dekurajoj juve që të besoni në to. Por mrekullitë biblike, siç e studiojmë në shkrim, ndodhen në tri periudha të ndryshme kohore, por ka dhe një periudhë në të ardhmen kur ato do të rikthehen gjatë mundimit të madh. Por duke parë botën historikisht, kemi pasur Mojsiun dhe Jozueun, kemi pasur Elian dhe Eliseun, dhe kemi pasur Jezus Krishtin dhe apostujt. Tani më lejoni t'ju tregoj edhe pak për rrëmbimin fizik të Elias në qiell. Të dy mbretërve, kapitulli i dytë, vargu 11 na thuhet, ndërsa ecnin duke folur, ata u ndan nga njëri tjetri nga një qerre e zjart dhe nga kuaj të zjart, dhe Elia u ngjit në qiell në një shakullin. Dal vullnetar për një udhtim të tillë.
O zot, a nuk është diçka që të bën të mendosh? Krejt papritur. Vjen qerri e zjarrt, ai hipë në të dhe pastaj ikën në qiell, ngjitet në qiell. Ai është njëri nga dy njerëzit në Bibël që është ngjitur në qiell pa vdekur. Tjetri është një njeri me emrin Enok. Dhe e dini se çfarë na thot Bibla për Enokun? Enoku eci me Perëndin dhe pastaj nuk u gjend më. Çfarë do thot nuk u gjend më? Nuk u gjend më askund, ai u ngjit në qiell. Ku shkoi Enoku? Ai nuk gjendet më. Por ai është në qiell. Enoku dhe Elia janë dy prototipet asaj që do të ndodhë besimtarve që do të jenë ende në tokë kur të rikthehet Jezusi. Biblia na thot se një ditë do të ketë shumë njerëz që do të shkojnë në parajsë ashtu si Elia, por pa qerrën. Shumë njerëz do të shkojnë në qiell ashtu si Enoku, por pa vdekur. Biblia na e thot në këtë mënyrë që në atë ditë ne të gjallët që do të kemi mbetur do të rrëmbehemi bashkë me ata mbi ret për të dalë përpara Zotit në ajër. Elia dhe Enoku janë prototipe të ringjalljes dhe rrëmbimit të besimtarve. Pra Elia ka një paraqitje të pazakont. A i zë një vend të pabesueshëm mes profetve, a i është dikush që bën mrekulli, a i shkon në qiell në një mënyrë të veçantë, dhe rëndësia e tij në dhjatën e re është e mrekullueshme. Edhe pse Elia është nga dhjata e vjetër, a i shfaqet në gjysmën e dytë të këtij libri më shumë se çdo profet tjetër i historisë biblike. Besojeni apo jo, Elia përmendet 30 herë në dhjatën e re. Më shumë se Danieli, Jeremia dhe Isaia, ai nuk ka qenë një profet që ka shkruar, ai ka qenë një profet gojtar, por Elia përmendet 30 herë në dhjatën e re. Dhe kemi dy episode në dhjatën e re që në një farë mënyrë na theksojnë se sa shumë të vetëdijshëm ishin njerëzit e asaj kohe për Elian si personalitet. Ju kujtohet kur ai qëndroi në malin e shpërfytyrimit bashkë me Zotin? Njerëzit që ishin me të nuk dukeshin as pak të habitur nga kjo, kuptoni që populli hebre besonte. Dhe Biblia na mëson se ata e besojnë këtë, se përpara se Mesia i tyre të vijë, gjë që ne dimë se ai ka ardhur tashmë, por ata besojnë se Mesia i tyre pritet të vijë, por përpara se të vijë do të shfaqet Elia. Prandaj kur Elia u shfaq me Zotin në malin e shpërfytyrimit, kjo nuk çuditi asnjërin prej tyre, ata po e prisnin atë. Edhe vendi i tij në judaizmin e sotëm është ende shumë i rëndësishëm. Çdo herë që kremtohet Pashka në një shtëpi hebreje, një kupë vere, e quajtur kupa e Elias, vendoset në një tryezë gjatë ushqimit. Lihet e paprekur për nder të Elias, i cili, sipas asaj që ata besojnë, do të vijë një ditë si një mik i panjohur për të lajmëruar ardhjen e Mesias së tyre. Gjatë darkës së Pashkës lexohen vargje nga Bibla, ndërsa dera e shtëpisë lihet pak e hapur për të mirëpritur Elian nëse ai do të vijë atë ditë. Mëtej thuhet se kur ai të vijë, ai do të zgjidhë të gjitha polemikat mbi ligjin. Pra miqta në judaizëm e din për Elian, çdo herë që ata kremtojnë Pashkën, edhe nëse nuk ndalojnë që të mendojnë çfarë ka pasaj, ata vendosin kupën e Elias në tavolinë si një dëshmi të faktit se besojnë të rikthimi i Elias për para se Mesia të vijë. A ju duket e çuditshme që ky personazh për cilin dim pak gjërat, i cili është fshehur në dhjatën e vjetër që e shohim her pas here kur lexojmë nëpër Bibël, është një person me kaq shumë rëndësi, si në judaizmin historik, ashtu edhe në praktikimin e judaizmit të sotëm. Pak a shumë kjo është trashëgimia e jetës së tij. Por tani në këto pak çaste të fundit dua t'ju tregoj disa nga mësimet që mund të nxjerrim nga jeta e Elias, më duhet t'i them shpejt. Së pari, Elia na inkurajon që të besojmë në premtimin e ringjalljes. Kudo që shkoj në këto kohë, njerëzit më thonë, "Di doktor Jeremia, po lutemi për izgjimin në Amerikë, nuk duket sikur ka ndonjë gjë tjetër që mund të funksionojë." Por një gjë dim, gjërat politike nuk po funksionojnë edhe aq mirë. Dhe nëse shpresa jon për një ndryshim në kulturën tonë rrotullohet plotësisht vetëm te politika e vendit tonë, atëherë kemi për të zhgënjur. Ajo që dim është se përgjatë historisë ka patur shumë rrezgjime të mëdha që kanë ndodhur në Amerikë, në fakt janë 5. Dhe njerëzit vazhdojnë të thonë, "Po lutemi për një rrezgjim." Nuk e di për ju, por shpeshherë kur e dëgjoj këtë mendoj, njerëz po e harxhoni kohën kot. E kemi kaluar kufirin, kemi kaluar përtej pikës së rikthimit, nuk do të ketë ndonjë rrezgjim në gjendjen në të cilën është sot kombi ynë. Dhe pastaj i lexoj fjalët te një mbretërve dhe kohën e tmerrshme që ka qenë atyre, që është shumë herë më keq se sa sot. Dhe në mes të asaj errësire, Bibla na thot se një njeri i quajtur Elia hyri në praninë të mbretit dhe shpalli gjykimin mbi të.
dhe ajo që ndodhi për shkak të kësaj ishte një rrezim në Izrael. Kur mendoj për këtë kam shpresë, e gjej veten duke menduar Perëndi, ti e bërë një herë, mund ta bësh përsëri. Bëje gjatë jetës sime, bëje tani. Jam mërzitur duke menduar për rrezimet e mëdha, dua të jem pjesë e tyre. Dua që ta përjetoj një të tillë. Gjithashtu, nga Elia mësojmë që të inkurajohemi për potencialin të një njeri i vetëm. Elia ishte faktori i ndryshimit në Izrael. Ai hyri në prani të atij mbreti me pamjen e tij të çuditshme dhe i tha, Ashab, unë po të them që nuk do të bjerë shi për 3 vjet, ose derisa fjala e Perëndis të thotë se do të bjerë shi, rregullo veten zotri. Mund thoni, po nga doli ky njeri? Nuk e di, thjesht shfaqet në skenë, ai erdhi nga Perëndia. Perëndia e dërgoi atë, Perëndia i tha, ti je i duhuri. Shko dhe tregoi këtij mbretit keq se ka ardhur koha e tij. Po ju them se çfarë do të thotë kjo për mua? Mund të jeni një i ri që po më dëgjon dhe që nuk mund të bëni dot asgjë për të ndryshuar situatën në shkollën ku ju po shkoni. Jeni shumë të pakët në numër, mendoni se gjithë bota po shkon në këtë drejtim dhe ja ku jeni ju duke u përpjekur të ecni në një ritëm tjetër. Dhe kjo ju duket e pamundur dhe është shumë dekurajuese. Ti jeni vetëm ju që e bëni këtë dhe vrisni mendjen çfarë mund të bëj. Jam këtu për t'ju thënë që nuk duhet ta nënvlefsoni fuqinë e një njeriu që qëndron në besim te Perëndia. Perëndia punon përmes një njeriu. Ndoshta jeni ju ai njeri, mbase e keni ndier që Perëndia ju ka vendosur dorën në shpatull. Së treti Elia na ndihmon që të shohim fuqinë e lutjes. Në librin e mbretërve gati nuk gjejmë asgjë për këtë, por kur shkojmë te libri i Jakobit në dhjetën e re lexojmë këtë varg të jashtëzakonshëm. Elia ishte një njeri njësoj si ne me pasione dhe u lut, duke kërkuar që të mos bindeshi dhe nuk rashimbi dhe për 3 vjet e 6 muaj. Si e mori ai fuqinë që duket se është e pranishme në atë që bën? Ai e mori me anë të lutjes. Bibla thotë se ai u lut me zell. Duhet ta kuptoni këtë. Ai po jeton në këtë epokë dekadente dhe ka forcën për të besuar dhe ai shkon përpara Perëndisë në gjunjë dhe thot Perëndi duhet bësh diçka dhe ja çfarë të kërkoj që të bësh. Mos lejo që të bjerë shi në Izrael për 3 vjet. Zot Perëndi po ta kërkoj ty. Mos lejo të bjerë shi në Izrael për 3 vjet. Pastaj shkoi menjëherë te mbreti dhe i tha: "Nuk do të bjerë shi në Izrael për 3 vjet. Ju po luteni që të keni forcë t'ia dilni javës që vjen." Elia po lutet që të mos bjerë shi për 3 vjet. Dhe nëse kthehemi te fjalët e para që janë thënë për Elia në këtë narrativ, këto fjalë thonë kështu, ai i thot mbretit Ashab, Perëndia i Izraelit në prani të cilit unë ndodhem. A e dini sepse Elia nuk ishte frikë përballej me Ashabin dhe qëndronte përpara atij mbreti? Çdo ditë ai qëndroi përpara mbretit mbretërve dhe Zotit zotërve. Ai jetoi në praninë të Perëndisë plotfuqishëm. Për mua ky është përkufizimi më i mirë që mund të gjejmë për lutjen. Çfarë është lutja? Nuk është vetëm të themi një lutje. Lutja është gjendja e zemrës. Bibla thot lutuni me zell, na thot lutuni pa pushim, na thuhet lutuni gjithmonë. Ne pyesim po si mund ta bëj dikush këtë? Do thot që ta jetojmë jetën në praninë të Perëndisë. Mund të keni biseda të shkurtra përgjatë ditës, ja se çfarë do thot të lutesh me zell. Elia po jetonte në praninë të Perëndisë. Dhe ai ishte një njeri guximtar, më lejoni t'ju them edhe diçka tjetër shpejt. Elia na inkurajon që të shohim qëllimin e fjalës së Perëndisë. Nuk kam kohë që t'ju shpjegoj të gjithën këtë, prandaj do t'ju jap një detyrë. Do të jetë interesante. Nuk ka shumë kapituj mes një mbretërve 17 dhe dy mbretërve 2. Mund ta lexoni gjithë historinë e Elias gjatë kësaj jave, ja se çfarë duaj që të shihni aty. Duaj që të kontrolloni për frazat që duken si kjo. Pastaj fjala e Zotit ju drejtua atij. Atëherë fjala e Zotit ju drejtua Elias dhe fjala e Zotit i tha atij. Përgjatë gjithë kësaj narrative janë vendosur shprehje të tilla. Me fjalë të tjera, Elia jetonte çdo ditë përmes fjalës së Zotit. Dhe ndonjëherë shohim njerëz të tillë që bëjnë gjëra të mëdha, edhe i bëjnë sepse fjala e Zotit shkoi te ta përmes Elias. Më lejoni t'ju them se ju mund të bëni gjëra të mëdha kur jeni njëri i lutjes dhe sistemi juaj i drejtimit është fjala e Zotit. Ai nuk bëri asnjë gjë në jetën e tij pa marrë njohuri nga fjala e Zotit përveç se diçkaje. Dhe ajo ishte dita kur ai mbathi nga Jezebeli. Nuk kemi të thëna në Bibël që na thotë dhe fjala e Zotit ju drejtua Elias duke i thënë largohu që këtu ajo grua të është vënë pas. Jo, ai e bëri këtë nga mendja e vet dhe kjo e futi në lloj-lloj të lashesh. Pra, ai na inkurajon që të besojmë në premtimin e rrezimit, që të shohim potencialin të një njeriu besimit
që të shohim fuqinë e lutjes dhe qëllimin e fjalëve të Perëndisë. Pastaj më lejoni që të shtoj, ai gjithashtu na inkurajon që të besojmë në mundësitë tona me Perëndin. E di që një nga problemet më të mëdha që has dikush kur predikon mbi personazhet e Biblës është fakti se të gjithë njerëzit që janë ulur të shohin ngultazit dhe thonë, "A po është bukur të dish për Mojsiun, është bukur të dish për Palin, por ata ishin ndryshe, ata janë njerëz të Biblës." Besoj se shumë njerëz mendojnë që këta njerëz u lindën në qiell dhe u zbritën në tokë. Nuk është e vërtetë. Të gjithë njerëzit e Biblës, të gjitha personalitetet aty ishin personalitete njësoj si ne. Në fakt, dëgjojini këto fjalë nga Jakobi, kapitulli 5. Elia ishte një njeri njësoj si ne me pasione. E kam parë këtë në shumë përkthime dhe perifrazime dhe të gjitha thonë të njëjtën gjë. Elia ishte si ju, ai ishte si unë. Ai nuk ishte një njeri që kishte aftësi të veçanta. Ai ishte një njeri si ju dhe si unë. Ne kalojmë periudha të caktuara në jetë kur mendojmë unë nuk mund të jem kurrë si ai. Ose shikoj atë, sa e krishterë e mirë që është, unë nuk mund të jem kurrë si ajo. Ose ai mban predikime, nuk mund të jem kurrë si ai. Ose shikoj atë, po bën studime Bible për bashkësinë, unë nuk do të mund ta bëja dot kurrë. Dhe nuk do ta bëni dot kurrë nëse nuk besoni që Perëndia mund t'ju ndihmojë që ta bëni. Elia, më shumë nga sa shpresoj që do të merrni nga predikimi i sotëm, është një njeri si ne. Mos e vendosni në një kategori të veçantë dhe të thoni e po unë nuk do ta dëgjoj predikimin se nuk fitoj asgjë nga Elia, nuk identifikohem me të, e po nëse është kështu, atëherë nuk po më dëgjoni. Elia ishte një njeri me natyrë një lloj si unë dhe ju. Dhe në gjithë atë çuditshmërinë e tij, fakti që ishte leshator, brezin e tij prelkure, mënyra e tij e çuditshme e sjelljes, mrekullive të tij. Bibla thotë që ishte një lloj si ne, ndoshta ju po rini aty në karrigët tuaja dhe po mendoni do të më pëlqente ti shërbeja Perëndis, por pastor, unë jam ndryshe. Të gjithë më thonë që janë ndryshe. Perëndia nuk do të më përdorë mua, ai nuk do ta bëj nëse nuk e lejon. Por më duket se Perëndisi pëlqen të marr njerëz të ndryshëm dhe ti mbush me frymën e tij dhe ti lejoj të bëjnë gjëra madhështore që vetëm ai të marr meritat. Dhe unë e kam parë të ndodh vazhdimisht e vazhdimisht. Elia ishte i gatshëm t'ia përkushtonte veten dhe të gjitha dobësitë e tij Perëndis. Dhe Perëndia e përdori. Dhe unë lutem që gjatë kësaj kohe kur ne të ecim në për këtë jetë në serinë e historive të ti, gjatë dëgjimit të këtyre historive, Perëndia do t'a pushtojë zemrën tuaj dhe ju do të thoni nëse Perëndia mund t'a përdorë atë njeri, Perëndia mund të më përdorë mua, unë dua që të më përdorë. Nuk do të doni të shkoni në fund të jetës suaj dhe të mendoni për gjitha gjërat që mund të kishit bërë, por që nuk i bët kurrë. Sot unë lutem që ju të merrni guxim dhe kënaqësi të madhe nga njohja e këtij njeriu, i cili pati ndikim me jetën e tij, sepse i zuri besë Perëndis. Po e mbyll me këto mendime të fundit. Emri Elia është i përbërë nga dy fjalë, Eli dhe Jah. Dhe emri i tij në të vërtetë do thotë Eli, Elohim, Jah, Jehovah. Jehova është Perëndia im. Arrini ti imagjinoni gjithë këta profet të Baalit, të cilët nuk besuan te Perëndia Jehova. Kush po vjen të atakoj mbretin sot, nuk e di, emri ti është Jehova është Perëndi. Dhe Elia, Jehova është Perëndi, ecën mes profetve të Baalit. Ka një tjetër përkthim të mundshëm të emrit të ti, mund të përkthehet Jehova është fuqia ime. Nuk ka rëndësi, nëse është Perëndia juaj, është fuqia juaj. Çfarëdo që ti e duke ju treguar Perëndia, ja se çfarë duhet të bëni, duhet thoni Perëndi, ti je forca ime, ti je Perëndia im. Unë mund bëj çdo gjë nëse ti më ndihmon. Dhe jam këtu për t'ju treguar se kjo është e vërteta, është e vërtetë për mua dhe është e vërtetë për ne, dhe do të jetë edhe për ju. Ju duhet vetëm t'i thoni po atij. Ju duhet të ndaloni së lëni atë mënjan, të mos e zvogloni atë dhe thoni Zot Perëndi, unë dua bekimin tënd në jetën time dhe nuk ka rëndësi se çfarë duhet, s'ka rëndësi çfarë më kërkon të bëj, unë jam këtu dhe jam gati të shkoj. Dhe ju do të habiteni se çfarë do të bëj Perëndia në jetën tuaj. Faleminderit që ishit me mua në moment vendimtar. Sa më shumë që studiojmë shkrimin, aq më shumë arrim të kuptojmë që Perëndia ynë i dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me secilin prej nesh. Nëse doni që të filloni këtë marrëdhënie dhe të siguroheni që do ta kaloni përjetësinë me të, thjesht duhet të pendoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit të bëhet Zoti dhe Shpëtimtari juaj.
Nëse ju e keni marrë këtë hap besimi sot, ju inkurajoj që ta ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë në një shërbes apo kish besnike dhe që të vazhdoni të rriteni në besimin tuaj. Zoti ju bekoft, me zipres që të takojmë sërish herën tjetër, këtu në Moment Vendimtar. Ndoqët programin Moment Vendimtar me Dr. David Jeremiah. Rikthehemi sërish tek ju javën e ardhshme me një tjetër mesazh për fuqinë e jashtëzakonshme të fjalës së Perëndisë, që ndryshon jetën tona përgjithmonë. Deri atëherë, miru dëgjofshim.